trupi që lëkundet bën 480 lëkundje në minutë. Të logaritet frekuenca dhe perioda e lëkundjes. Do me thonë, numërin e lëkundjeve shënoj me n, që është barabart me 480, kurse koha të barabart me 1 minutë. Çka nevojitet? Nevojitet të gjendet frekuenca dhe perioda. Din nga formula se frekuenca, kër e kemi numërin e rotullimeve apo lëkundjeve, shënohet me f barabart me bjetësore në numër lëkundjeve, thy për koha. Pas avancimit, për në kemi numër lëkundjeve 480, kurse për kohën e kemi në minutë. Barabart me 480, thy për. Pas shëndrimit, 1 minutë në sekunda, bojni edhe 60 sekunda, që do me thonë këti kemi kohën 60 sekunda. Atëre, do me thonë të kemi 60 sekunda, barabart me. Pas pjesimit, 480 me 60, bojni 8, thyrë për 1 sekund, që do thotë barabart me 8, hë, zë, 8 herëse. Pra, frekuenca qenë ka barabart me 8 herëse. Nga formula të barabart me një thyrë për f, frekuencë, gjejmë një thyrë për frekuencën e kemë 8 herëse, barabart me një, këtë pjesohet nishi me 8, na e 0, presje 125, një thyrë për herëse, që është barabart me 0, presje 125, sekund.